På så det är vars du umsatt, men i temtieter, bra i kem det varget, så att jag kem se tem vargon geometri. Så har jag vargon geometri, så att jag ska inte göra det nitt i någon. Bra, vargo geometrik, då låter pre vargot aritmetik, sepse kto, ju ndryshimi po herse, mes antalit të dytë dhe antalit të parë, antalit të tretë, dhe antalit të dytë, antalit të katër dhe antalit të tretë, është i njëjtë, do më hanë hersin. Edhe këtu, e kem, në për shembull, po të me gjithë, sa është hersi i vargut të parë gjeometrikë, mujm edhe njësh këtu pa pikë problemi, se do mëhon mujmë e thonë A2 thuje për A1, është 2 thuje për 1, është balazime 2. Po në qithashtu, qëja është mes cilës do 2 terma, po thujmë mes A4, 1, 2, 3, 4, 5, mes A5-shit edhe A4-shit. Qëka është A5-shit, është 6-shmet, qëka është A4-shit, është 8. 6-metin kur pjestuhet me 8 është 2, pra është hersi është i njëjtë. E njëta vlen edhe për vargun e dytë, pra në qofë se është i njuhur termi i parë edhe hersi mes antarve, atëherë mund të gjindet me këtë formullë, mund të gjindet antari e në, po dojmë antarin e 1, 2, 3, 4, antarin A, 4 me logarit, shkrujmë me këtë formull, është antari A, 1, herë që në 4 minus 1. Pra është antari A, 1, sa është antari A, 1, është 1, herë qëja, sa është qëja, është 2, 4 minus 1, është 3, pra 1 herë 3 është 2, në të tretën është 2, herë 2, herë 2, 2 herë 2 është 4, herë 2 është 8. Pra, antari 4. Po mujmë edhe të detyra të vargu i dytë, po thujmë antari 1, 2, 3, 4, 5. Antarin e 5, A5 që logaritet A1 herë që, gjithë herë këtu është 5 minus 1. Pra, antari A5 është A1 që është 1, herë, sa është qëja këtë rasti dytë është 3, se është 3 të për 1, është 3 në 5 minus 1 është 4, pra A 5 është e barabartë me 3 në të 4 tëmë. 3 në të 4 tëmë, do më thonë 3, herë 3, herë 3, herë 3, 3 herë 3 është 9, herë 9 është 81. Pra antari 5 i këti vagi është tëllët e një. Kjo është në qofë se është i dhonë antari parë edhe hersi i një vargu geometrik, qysh logaritët, po ndonjëherë, detyrat ose testit prangus ose detyrat provimit, nuk i pët vargu geometrik në këtë formë, po i jepet në form ekuacioni. Për shembull, këtu e kemi një detyrë ku ka thonë ndryshimi mes antarit të 5 edhe antarit të 2 është barazim me 18, edhe ndryshimi mes antarit të 4 dhe 2 edhe 5 dhe 3 është barazim me 36. Çdo herë kemi potencu, pasi jemi te vargjet, detyra është te vargjet geometrik, ti do të ditë formulën, do të thonë thu që A1 është e barabartë me A1 herë që në N minus 1. Tash, për se cilën antarë, për A4 e shenojnë, është A1 herë që në të tretën, një minus 1. A2 është e barabartë me A1 herë që 2 minus 1 që në një të njëtën që. A5 është e barabartë me, është A1 herë që në të katërtën, edhe A3 është e barabartë me A2, A1 herë që në të dytën. Këto
faktorët A4, A3, A2 dhe A5 I zavendësojmë të formullë edhe vazhdojmë zgjidhje e ekuacionit me dytë panjore. Që është kjo A4-shi? Pra A4-shi është A1 herë që në të tretën minus sa është A2-shi? A2-shi është A1 herë që në të parën që një është e barabart me shka me 18. Ok? Tash vazhdojmë të e dyta. Që është A5-shi? Është A1 herë që në të katërtën minus A1 herë që në të dytën. Është barazime 36. Tash, për me mujtë me logaritë ma letë, tash A1-shin edhe qen e jekëm e si të përbashkët. Do më të dytyra e parë, përzo me kemë A1 herë që është e përbashkët edhe jetë vetëm që në 4 orë minus 1. Kjo është e barabart me 18. Prej të dytës e kemë A1 herë që në 4 orë, A1 herë që në 4 orë, edhe deri jetë që në 4 orë minus 1. Është barazime 36. Tashtë, në qofë se kure jemë kumë të vargjit aritmetike, atëherë atje kemi përdur metodën e zavendësimit, e kemi zavendësu njënën, për shemëll A në funksion të D-jes, e tani D-jen e kemi gjithë si të pa njohur, tani kemi zavendësu. Po këtu shifët shumë mirë se që kjo edhe kjo janë të njeftë, edhe kjo a kjo janë të njeftë, këtu ma e leta që ka mundësi, është ekuacionin e dytë me ekuacionin e parë I pjestuaj. Për shemë, thëjmë kështu, thëjmë A1 herë që në 4 orë, edhe kemë që në 4 orë minus 1, është barazime 36, e pjestuajmë, do më hëmë 2-shin, e pjestuajmë me ekuacionin e parë. Po që këmë pjestuhët me ekuacionin e parë, është A1 herë që, është e barabat me që në 4 orë minus 1, edhe kjo pjestuhet me 18. Këte thysat, thjeshtimi thysat, zakonisht kur jenë është këtë formë, ka mundësi më thjeshtu, pësa se këtu kemë operacion shumëzimi, kjo thjeshtuhet me këto, A1-shi thjeshtuhet me këto, njëna që me që thjeshtuhet, vetëm jetë qëja është e barabartme, sa e kemë këtu, e kemë 36 kjo për 18 është barazime 2. Tash, kur e kemë zgjell, qëjëm, qëtë që e zavendësojmë deshte ekuacioni I parë, deshte e dyti nuk është më rëndësi, kryesore të njënë e mëjme zavendësu, për shemë për zavendësojmë të ekuacioni I parë. Edhe po thojmë, qëka ke ekuacioni I parë? Ekuacioni I parë ke përshkuj A1, është e barabartë me, A1 herë që, është e barabartë me 104 minus 1, është e barabartë me 36. Këtu e zavendësojmë 2-shin, edhe kemë A1 herë 2, barazime 2 në 4 orë është 4 minus 1, është barazime 36, mujmë e pjestu me 2, që këmë 2-shin me 36 bëhet 18, edhe A1-shi herë 4 minus 1 është 3. E pjestujmë me 3, pse pjestujmë me 3, se A1-shi është shumëzu me 3, pra A1-shi është e barabartë me 18 thyrë për 3. 18 thyrë për 3 është A1-shi është e barabartë me 6. Pra, kure kem antarin e partësh, e logaritëm që A1-shi është barazime 6, edhe qëja është barazime 2, Atëherë, antarët e tjerë, logaritën, letë, vetëm e kemë të shpërshemë, thëmë, antari A1, antari A2, antari A3, e kështu më rallë, A1-shi është 6, A2-shi është, tash, 6 herë 2 është 12, 12 herë 2 është 24, 24 është 48, edhe kështu më rallë. Kjo e kemë në pika të shkurta, vargu geometrikë,
besoi cam ce adică iort, în ce o să chine nevoie până ai scare în dugul, eu imersalul. Eu pășonez.